36 vjet më parë, delegatët e atëhershëm të Kuvendit të Kosovës kishin miratuar deklaratën kushtetuese të dy korrikut, ku në këtë datë historike Kosova shpallur një si e veçantë në kuadër të Federatës së atëhershme Jugosllave. E në shënim të kësaj dite, krerët institucional kanë mbajtur një takim të përbashkët. Ushtruesja e detyrës së presidentës Albulena Haxhiu tha se Kosova e asaj kohe kishte shumë pak hapësirë veprimi, por nuk pranoi të trajtohej si krahinë e Serbisë. Deklarata përcaktoi aktin si vetëvendosje politike, e vendosi Kosovën si njësi të pavarur dhe të barabartë në kuadër të Federatës, përkatësisht Konfederatës Jugosllavisë dhe konfirmoi atë si bashkësi politike kushtetuese të qytetarëve dhe komuniteteve të barabarta. Ajo refuzoi amandamentet e Serbisë të vitit 1989 dhe vendosi që Kuvendi dhe bashkësia politike që përfaqësonte të emërtoheshin publikisht vetëm si Kosovë. Deklaratën e dy korrikut 1990, kryeministri në detyrë Albin Kurti e vlerësoi si shpallje normuese dhe juridike të Republikës së Kosovës. Pa Republikën e parë të Kosovës, atë të 1990-s dhe dekadës pasuese, nuk do ta bënim dot as Republikën e Kosovës si shtet i pavarur të vitit 2008, shtëpinë shtetërore të qendjes politike sot. Ndërsa kryetari i delegatëve që votuan deklaratën kushtetuese të dy korrikut 1990, Ilyas Ramajli, tha se kur e sheh Kosovën e pavarur, bindet se deklarata nuk ishte vetëm akt juridik. Këtë rrugtim i u bashku rezistenca gjithpopullore, sakrifica e ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe mbështetja vendimtarëve e miqve tanë ndërkombëtar, në veçanti të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe aleatëve të NATO-s. Të gjitha këto përbojnë hallka të pandashme të historisë sonë të lirisë. Sot, kur i kujtojmë atë ngjarje, ndjejmë krenari, por edhe përgjegjësi. Përgjegjësi për brezat e ri ta njohin këtë histori, jo për të mbetur peng i skaluarës, por për të ndërtuar të ardhmen mbi vlerat që në bashkuan atëherë, lirinë, demokracinë, unitetin dhe përgjegjësinë ndaj shtetit. Ky akt historik u miratua në rrethana të jashtëzakonshme, jashtë objektit të Kuvendit të Kosovës, pasi ndërtesa ishte rrethuar nga forca të shumta policore dhe ushtarake, dhe ishte akti që do të shënoj hapin historik institucional të pavarësisë së Kosovës, e shpallur nga 111 delegatët shqiptar të Kuvendit të Kosovës.